Po i them Gimbo të dua. Bravo, ta la. Gruaja atje, dhe atje s'ka po ta qenë la aje. Aman në këtë hipokrizin, hajde ulu, hajde, se them u po i. Ma theu se u çove, jo po do të dalli si tani ma Ai do të ftohtë, Selin, do të ftohtë. Mateo, jo hajde, hajde, mos trego hajde. Oh, ha ma arroganta, ja, për arroganta, me të dashur. Për arrogant ma numri 1. Ke dhe arrogant. Edhe kur kanë thënë që je egoist, e ke tregu. Sepse nëse do të ishe, është ftohtë. 5 minuta majte për Mateon, nga 1 minutë majte për Mirin dhe Roger. Faleminderit për shoqërinë. Unë me Mirin. Mu pëlqeu që dhe ti e tregon vetveten. Kjo ka rëndësi. Mateo, kur shikon Mateon, ktheje pasqyrën nga vetja. Të kesh një gjë parasysh. Nëse mendon se kam luftën me ty gabosh, për zotin. Jo, Ta bëj 5 minuta e kishe për Mateon. Luftën nuk e kam me ty. Nuk e llogarita lojë. 5 minuta e kishe për Mateon. Edhe diku e forta. Nuk e llogarita orën. Mos harro që Mateo ishte i parë, jo i treti. Diku është ofendimi tjetër. Mateo ishte i parë, jo i treti. Se ti vajte gjysmë minuti për Mateo, Mirin, gjysmë minuti për Rogertin, 5 minuta për Selinin. 5 minuta unë për ty. Ja, shife, pyete mirë. Pyete mirë. 5 minuta për ty. Unë biles nuk numërova ato që të kanë numëruar këto. Për Lena, as letrën e babait, as Po- vllajin, edhe asnjë gjë tjetër. Po për çfarë do Ti të më tregon mu shoqni. Për çfarë do të më Ti më tregon mu shoqni. Ti më tregon mu shoqni. 5 minuta për Mateon. Diku është e forta. Po kjo është hipokrizia që se votojnë shqiptarët për fitues. Prandaj.